Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Në kuadrin e identitetit kombëtar të kulturës sonë shqiptare, do të bëjmë objekt njërë nga fushat e folklorit, dhe është pikërisht fjala për vallet folklorike kosovare. Dhe, për të realizuar këtë bisedë të nderuar shikues, ne kemi të ftuar në studio profesor doktor Ramazan Bogdanin, etnokoreograf, dhe Persida Allën, etnokoreografe, punonjës shkencor në Institutin e Kulturës Popullore. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët që do dy në studio. Të nderuar shikues, ne nuk harrojmë të themi se do të kemi përsëri lidhje me ju gjatë emisionit ton në numrin 22403, por si gjithnjë do të fillojmë bisedën ton me të ftuarit tanë rreth problemit që ne anoncuam në fillim. Pra, vallet popullore kosovare dhe rëndësia e tyre për ruajtjen e identitetit kombëtar të kulturës sonë popullore. Atëherë do ta fillojmë me ju, profesor Ramazani, me pyetjen e parë. Nga dhe si njihni vallet kosovare dhe konsideratat tuaja për to? Atëherë ju ndjekim me vëmendje. Që të flasësh për vallet kosovare është nder, njëherësh edhe detyrë, sepse nuk mund të mos e lidhim me këtë situatë që përjetojmë. Dihet që në shkencën folklorike pjesë përbërëse është edhe etnokoreografia. Dhe kjo etnokoreografi merret gjithmonë në kuadrin kombëtar, duke përfshirë ndërmjet të tjerash edhe vallet e pastra dhe aq të bukura kosovare. Këto valle, kush nuk i njeh, kush nuk i ka parë dhe kush nuk është entuziazmuar me to. Qysh i ri kam pas të rast që të bi në kontakt, base si spektator, dhe më vonë edhe si studius edhe si koreograf, dhe me të vërtet jam mrekulluar.
Kam pas fatin e madh që në Kosovë të marrë pjesë në organizimin e 2 ekspeditave për kërkime folklorike, gjuhësore, etnografike, e në këtë kuadër edhe në drejtim të vallëve. Kështu që kemi pas rast që të ndjekim terrenin, zonat të ndryshme kosovare, si që janë ato të rrafshit Dugagjinit, Reka, Podguri, Reka e Mirë, ashtu si kundër edhe në një ekspedit të veçantë në krahinat e Opojës dhe të Rrugovës. Këto ekspedita janë bërë gjithmonë në bashkëpunim dhe me studius të Institutit të Albanologjisë së Prishtinës. Sigurisht, sipas vetë fushës, ne kontaktet për këto qëllime i kishin me përfshatrat e Kosovës. Dihet tradita tashmë shqiptare, dihet që njerëzit e thjesht janë gjithmonë të gatshëm dhe ta servirin me kënaqësi të veçantë pikërisht ato që ate kërcejnë, që këndojnë apo që i bien në instrument. Por do thosha në mënyrë të veçantë në përfshatrat e Kosovës, në shtëpiat kemi pas një përkujdesit jashtëzakonshme dhe kjo sigurisht në radhë parë në saj traditës kosovare për mikpritje në mikut, për bujarin ndaj vllajt me vllain, por kur ishte fjala për të kërkuar, për të regjistruar, për të filmuar, me i fjalë kur ato merrnin fjash për qëllimin ton, ishin tepër të gatshëm dhe të pakursyer. Kontakti me vallën në Kosovë, veçanërisht në ato vendet, në burimin, në ato fshatrat, kishte një rëndësi të veçantë, sepse shkonim pikërisht në vetë burimin, ishte çdo gjë e qartë, ishte çdo gjë e gjallë. Bartësit jo që ishin vetëm të gatshëm për të na i servir në bisedat, në kontaktet, në komunikimet, por dhe në veprimin e tyre të gjallë. Pastaj më ka bërë përshtypje, sigurisht që kjo tashmë njihet, flas këtu e 20-30 vjet më parë, në përfshatra nuk ishte thjesht që të komunikoje edhe në takime dhe kontakte me gratë, ose më mirë më konkretisht në otë grave. Bile ma i mend në një ekspedit të parë në vitin 1971, kontakti i parë dhe me të nderuarin, profesorin e madh, të ndjerin Anton Qeta, kur mori vesh fushat që kishim neve për koreografi, për prozë dhe poezi popullore dhe për muzikë, ishte mu i shkurt dhe mua mu drejtua që ti tho Bogdani, tho, ani tho, mund të na ndjekësh neve këtë herë më tepër si vizitor, por që të bësh punë, tha, në fushën tënde, kur të vish në verë, tha, do të ftojmë, tha, në përdasma, atëherë ke për të pasë rast dhe për të kontaktu edhe me vallet. Mos është dhe momenti që shikuesit tanë të kontaktojnë me 2 vallet e para, si ilustrim për të vazhduar përsëri bisedën, nuk e di a do jeni të dy dakord si specialistë të hymë në temë ilustrimin e parë. Do të jenë 2 valle, është valle e Jataganëve të nderuar shikues dhe një valle njëshe e kërcyer nga Merushe Bedolli që do të na fus pikërisht në konkretizim. E vazhdojmë për këtu. Me ju.
pra të nderuar shikues, ishte pikërisht ilustrimi që na futi më në thellësi të temës dhe më konkretisht, por ne do të vazhdojmë përsëri bisedën tonë me profesor Ramazanin mbi impresionet e tij gjatë vizitave në Kosovë dhe ekspeditat e zhvilluara, gjithnjë profesor Ramazani duke vazhduar me atë ide që e nisëm bisedën, por duke e konkretizuar dhe me vizitat tuaja të fundit në vitet 95-96 me idenë se si përjetoheshin dhe si ishte përkushtimi ndaj kulturës popullore. Për ta përfunduar idenë më parshme, në konkludimet e asaj ekspediteve të vitit 1971, edhe vetë profesor Antoni u befasua, kur treguam disa rezultate që kemi pasur në punë dhe nuk pritëm verën për të parë dasmat, dhe kjo falë pikërisht asaj mikpritje dhe bujarie të familjes kosovare, të cilët i thyen si thuhesh normat, dhe në çdo shtëpi që hynim, kishim mundësi të komunikonim edhe në otë grave, për të dhanë, për të marë, për të komunikuar, për të regjistruar, pikërisht ato që neve nevojiteshin. Qëllimi ishte që ndërmjet tjerash të merresh sa më shumë të dhana për vallën kosovare, për këtë pjesë të rëndësishme të kulturës sonë popullore, që ajo të ketë mundësi të njihet, por edhe të arkivohet për botimet e më pastajme, siç edhe një pjesë e mirë e tyne janë përfshirë në botimet e Institutit të Kulturës Popullore. Që aq më tepër në këto ditë kanë përshtypjen ka një vlerë shumë të madhe këto botime, për situatat dhe tragjeditë që po kalohen. Ashtu është e Gwen, edhe bile në këto moment, jo të këto 3-4 ditë, me një koleg nga Instituti Albanologjik i Prishtinës, falë kishte ardhur shëndoshë mirë me familjen, dhe kur e pyes për shqetësimet që kishte, shqetësimet thej kam shumë të mëdha. Me njerëzit i thash, thot gjithë janë mirë, thot, por tha na mungon diçka shumë rëndësishme. Dhe kishte pikërisht fjalën me arkivin e Institutit Albanologjik, sepse ai nuk dinte dhe kishte frikë që vallë ndoshta mund të asgjësoheshin. Dhe me të drejtë, ai e bëri krahasimin që një humbje e tillë, tho, do të ishte mbase njësoj ose më shumë se sa humbja e një njeriut. Kjo është e vërtetë. Po institutet shqiptare, duke patur parasysh të tragjedi këtë dram, mund të ndihmojnë sadopak si për të lehtësuar ato humbje që mund të jenë materiale shumë e vlerë. Tani sa këta i kanë paralelisht institutet shqiptare. Tani Instituti Albanologjik, që është një institut i përmasave të gjëra, sepse merret me fusha të kulturës popullore, të gjuhësisë, të letërsisë, të arkeologjisë, ai ka bërë një punë jashtëzakonisht madhe në kuadrin e mbledhjes dhe të sistemimit të materialeve për botime, studime dhe më gjërë. Dhe ato kanë specifikën e tyre kur marrin studime saj natyre. Por ama sigurisht që neve kemi pas kontakte dhe bashkëpunime jashtëzakonisht mëdha nëpërmjet ekspeditave të përbashkëta ne që kemi shkuar atje dhe ato që kanë ardhur këtu, dhe ky kontakt ka vazhduar dhe në këtë kuadër janë pas parasysh marrëdhënie shumë direkte, bile edhe botime konkrete në sajt të bashkëpunimeve. E vetë kuptohet që ky arkiv i këtij instituti, flasim gjithmonë për kulturën popullore, me pasuritë që ka, ai është një herësh në si thush i gatshëm për të servirur edhe studiosve kosovar për të mos penguar dhe për mos të prishur, për të mos ngelur ato në mënyrë që të kenë vazhdimsinë e studimeve dhe të botimeve përkatëse. Mase më rëndësishme kam përshtypjen unë dhe arkivi më i mirë do t'jenë vetë njerëzit dhe populli që këtë valle ta marrë dhe ta ruaj kudo që t'jetë, pavarësisht nga situatat e historia që do kaloj. Unë tash nuk e di, drejtohem ty Persida me një pyetje disi më konkrete. Si trajtohet vallja në shoqëritë kulturore artistike, dhe unë dua të bëj një pyetje konkrete për anën paraqitjen profesionale të valleve në ansamblin profesionist Shota. Po, në radhë të parë, përpara se t'i përgjigjem direkt pyetjes tuaj, do të bëj një hyrje të shkurtër për njohjen time me vallën kosovare. Njohja ime me vallën kosovare nuk është aq e drejt për drejt ashtu siç e ka meritën ta ketë profesor Bogdani me ekspeditat që ka bërë dhe me vizitat e tij në Kosovë. Ka ardhur krejt ndryshe në fillimet e mia si
në dëshirën time për të bërë një kërcimtare e ardhshme. Në shkollën e baletit kuptoj që ishte dhe lënda e valles popullore. Dhe kur themi e valles popullore, patjetër që do të kuptoj edhe e valles kosovare. Dhe aty janë përshtypjet e mia të para, e kam nisur pra si kërcimtare, duke ditur fare pak për këto valle, por gjithnjë duke përftuar emocione. Dhe njohja ime me to erdhi kështu, emocionalisht, jo thjesht duke ulur, duke lexuar edhe duke u munduar për ta studiuar. Nga dal, pastaj në Akademinë e Arteve, kur vazhdova studimet si koreografe, kuptoj që ishte edhe lënda e folklorit koreografik shqiptar, lëndë të cilën me kompetencë ma jepte profesor Bogdani, i cili më vonë do bëhesh edhe profesori im i arshëm, megjithse në Institutin e Kulturës Popullore, megjithse atëherë nuk mund ta dija që do të bëhesha një studiuse e folklorit, por më tërhoqi shpirti i tij, më tërhoqi dëshira e tij që këtë lëndë ta përcillte, që këtë valle popullore, këtë folklor koreografik ta përcillte në mënyrën e vet shkencore ke studentët. Kjo ndodhi edhe për vallen folklorike kosovare. Gjithnjë vallen folklorike. Përshtypjet e tjera kanë qenë duke parë emisionet tuaja që jepeshin në televizionin shqiptar, emisione nga shoqëri të ndryshme kulturore artistike të ardhura në Shqipëri, apo qoftë edhe të regjistruara që jepeshin mbi folklorin shqiptar. Dhe mund të them, për të kaluar më konkretisht pastaj në pyetjen tuaj, mund të them këtë, që në shoqëritë kulturore artistike në Kosovë, maq sa diu nëpër kontaktet e ndryshme nëpërmjet leximit dhe nëpërmjet vështrimit të drejt për drejt të materialeve të firmuara që ndodhen në Institutin e Kulturës Popullore, mund të them që është bërë një punë e jashtëzakonshme për ruajtjen e materialit burimor, të valles burimore kosovare. Sigurisht nuk mund të ka vend për arritje, ka dhe vend për të thënë për mangësi, sepse ligjësitë e folklorit kur ai ngjitet në skenë, sigurisht që ndryshojnë. Emocioni i spektatorit është më i përcjell në një mënyrë më indirekte, se sa kur kjo valle i luhet në mjedise të caktuara në zonën etnografike të caktuar. Puna është bërë e lavdëruar për sa i përket për të ruajtur shtratin burimor të valles kosovare. Dhe emocionet që transmeton ajo tek shikuesi me epizmin e saj, për sa i përket valleve folklorike të burrave, me kërcimin e tyre hierënd, me lëvizjet e tyre vertikale të prera, përfshirë këtu kostumin e cila i jep një madhështi të jashtëzakonshme figurës së burrit kosovar. Ndryshimet e ndryshme në kërcimet e vajzave, lirika e tyre, eleganca, të gjitha këto që njëherës janë edhe tipare të përgjithshme të karakterit të vallëzimit popullor kombëtar, kanë bërë që kjo valle të ruhet në shoqëritë kulturore artistike. Ndërsa për sa i përket ansamblit Shota, një ansambël në shëlitë me anën profesionale. Po, gjithnjë me anën profesionale të saj, ai është një ansambël folklorik profesionist. Pra kemi të bëjmë me një ngritje akoma më lartë të kësaj valle folklorike, me një dëshirë për ta përpunuar në një farë mënyre, për ta stilizuar, por duke pasur dhe valle të ndryshme burimore, duke mos cënuar shtratin e tyre burimor. Ka pasur jashtëzakonisht arritje të mira për të thënë në këtë drejtim. Ansambli Shota i formuar në vitin 61, në vitin 1964 u afirmua, kishte trupun e vetë të valleve, përfshirë dhe këngëtarët apo instrumentistët e tjerë, dha me dinjitet shfaqe në Shqipëri, në disa të botës ku u përcoll me... Si që një duke ndjekur një ilustrim nga një valle të tasme, paraqitëm në festivalin folklorik të Beratit në 1995. Ndërkohë mund të vazhdojmë me bisedën, e kemi më të gjithë të bisedën. Vallja që është paraqitur në festivalin folklorik, unë e shikoj që ju këtu e keni regjistrim në studio.
Nuk është e vështirë të kuptoni, do me thënë të përcillet emocionalisht tek spektatori kjo valle. Shikoni plastikën koreografike të djalit. Shikoni kërcimin e tij, disi hije rënd, por disi edhe do me thënë të përfshirë me hijeshin e tij, me një plastik koreografike në mënyrë vertikale, po gjithsesi tepër të përmbajtur. Ndërsa vajza me elegancën, me kostumin, gjithnjë duke u përshtatur lëvizjeve të natyrës së saj, dhe mënyrës për t'i ftuar pjesëtarët e tjerë të grupit në valle. Do me thënë është një valle që gjithsesi e paraqitur në festivalin folklorik të Beratit, transmetoj emocion tek spektatorët dhe shikohet me ndjenjë dhe me emocion edhe tashi. Atëherë ta shijojmë së bashku. E pra të nderuar shikues, ishte ky ilustrimi që sapo ndoqëm dhe do të vazhdojmë përsëri me bisedën tonë në studio, do t'i drejtohemi profesor Ramazanit me një pyetje tjetër. Si janë inkuadruar kosovarët e ardhur këtu prej dekadash në shoqëritë artistike shqiptare?
Dihet tashmë historikisht që kosovarët janë të ardhur prej dekadash në vendin tonë për arsyet që tashmë janë të njohura dhe janë të vendosur në zona dhe vendet të ndryshme të Shqipërisë. Sipas programeve dhe planeve që ka pas gjithmonë instituti jonë, ndërmjet tjerësh kemi zhvilluar dhe ekspedita të veçanta për kërkime folklorike për kosovarët me banim në Shqipëri. E të tilla gjatë këtyre 2 dekadave kemi organizuar për problemet folklorit në përgjithësi dhe për etnokoreografi në veçanti në zona të tilla të banuara si në Durrës, në Kruaj, në Fier, Laç e të tjera. Do të thoshe që është e njëjta traditë, është e njëjta vazhdimsi përsa i përket mikpritjes, përsa i përket bujarisë dhe veçanërisht përsa i përket vlerësimit. Nga ana tjetër ato e kanë mbajtur gjithmonë të gjallë dhe është fakt që neve sot në arkivin e institutit kemi edhe mjaft valle të ekzekutuara dhe interpretuara pikërisht nga kosovar me banim në Shqipëri. Dhe në këtë drejtim janë shuar edhe mjaft bartës të cilët i kanë luajtur dhe i luajnë vallet me një individualitet dhe me një përsosmëri të, do thosha, të tepër të veçantë. Këtu nuk ka rast për të përmendë, por ka edhe mjaft emra të cilët kanë qenë dhe janë virtuos. Ne pak përpara për shembull patëm rastin që pamë Merushë Badollin, Merushja që ishte në festivalin folklorik të zhvilluar në vitin 1968, ka qenë si thosh një yll apo një perl e grupit folklorik të Durrësit ku ajo merrte pjesë, po ashtu edhe mjaft kosovar dhe kosovare që i kanë trajtuar dhe i kanë lëvruar vallet me një kënaqësi të veçantë. Pra, ajo tradit ka pas vazhdimsinë e vet dhe nuk kishte si të ndodhte ndryshe kur neve valle kosovare ishin një kombëtare shqiptare. Dhe ju falenderoj edhe për këtë përgjigje. Ndërkohë të nderuar shikues, para se ju të ndiqni një valle burrash dhe vajzash nga rrethi i Krujës, do t'ju njoftojmë se do t'jetë numri i telefonit 22403, që me njërë pas kësaj valle do t'ju krijoj mundësinë të lidhemi së bashku në studio dhe të diskutojmë së bashku. Pra mos harroni, pas kësaj valle 22403 është numri i telefonit.
Atëherë të nderuar shikues, siç e pat edhe në ekranin tuaj, është 22403 numri i telefonit me të cilin ju mund të komunikoni me ne në studio, sigurisht temën që ne kemi, vallet folklorike kosovare dhe ndikimi i tyre në atë që ne quajmë traditë kulturore për të vazhduar me atë ruajtje të identitetit ton kombëtar. Është 22403 numri i telefonit për të gjithë ju që kërkoni të telefononi dhe të bisedoni me të ftuarit tanë në studio, po pse jo dhe të jepni një mendim për këtë temë të cilën ne po trajtojmë sot. Nuk e di, a kam mbritur telefonat e parë në studio. Atëherë, ne do të vazhdojmë të nderuar shikuesat, profesor Ramazani, nuk e di, në rast se do të vazhdojmë dhe bisedën dhe kur të kemi telefonata të bisedojmë dhe me telefonuesit të tre së bashku. Unë doja të pyesja për një pyetje e cila kaloi në fakt, por nuk morëm një përgjigje sepse nuk u trajtua. Për vizitat tuaja të fundit në 95-96 gjatë ekspeditave tuaja në Kosovë, doja të pyesja si ndjej përjetimin dhe përkushtimin ndaj kulturës popullore atje. Po. Në këto vajtje tuaja të fundit atje. Unë për herë të fundit në Kosovë kisha qenë në vitin 1980 si i ftuar në festivalin folklorik të Glogovcit, një folklor tashmë ai që pat krijuar një traditë të mrekullueshme do thoja, ku i mbante gjallë dhe ndezur këngët, vallet dhe meloditë popullore dhe krijonte me të vërtetë një festë të shkëlqyer. Dhe rastisi që në vitin 1995 ashtu si rastësisht të bëj prap një vizit 2 javore, dhe më thonë pas 15 vjetëve në Kosovë. E në këtë drejtim, fal mikut tim Ibrahim Karkova Leci, i cili më ftoi familjerisht bashkë edhe me emën edhe me vajzën. Si çdo njeri, pas shumë e shumë vitesh, kur ka lanë miq edhe dashamirës, kur ka pas përshtypje dhe ka pas një pritje të jashtëzakonshme, pas 15 vjetësh ishin emocione tepër të mëdha, tepër të rëndësishme. Pata rastin që të takoj në Institutin Albanologjik të Prishtinës me të gjithë miq dhe kolegët e mi, ashtu si kundër pata rast që të takoj për herë të fundit edhe të ndjerin mikun tim të madh profesor Çetën, i cili mbas 2-3 muajsh ndroi edhe jetë. Pash që intelektualët kosovar kishin një përkujdes dhe një përkushtim tepër të madh. Edhe pse ata kishin kaluar. Ndërkohë, profesor Ramazanit, më falë se mbas është një mungesë kështu, po me që telefonuesit nuk presin, janë në telefon, ne jemi në studio dhe mund të vazhdojmë bisedën tonë. Nuk e di, mund të bashkë bisedoj me një telefonues tani, Ju lutem. që kam mbritur, që të tre së bashku. Alo, mirë mbrëma. Atëherë nuk priti, na la rrugë si thua për të biseduar përsëri. Pra, pas 15 vjetës në vitin 1995, përjetove emocione të pashlyera nëpërmjet takimeve dhe kontakteve me intelektual të shquar të Kosovës. Çfarë ishte rëndësishme? Ato vazhdonin punën, edhe pse pas viteve 80 ndodhen ato që ndodhen, edhe pse Instituti Albanologjik nuk e bënte më jetën e vet në godinën, por në shtëpi edhe në një godinë të improvisuar. Alo. Po, tani ju dëgjojmë shumë mirë. Kush jeni dhe nga flisni? Flas nga Tirana, quhet Petro. Po. Atëherë Petro, besoj e kuptua dhe qëllimin e telefonatave që ne kemi vënë në studio dhe ju Më pëlqen shumë emisioni juaj, tu falenderoj. Ju falenderit. Diçka kisha për të biseduar me atë shkrimtarën që keni ju aty. E kemi etnokoreograf dhe është profesor doktor Ramazan Bogdani. Etnokograf tuaj. Po. Desha diçka për të folur me ata. Edhe do t'i bëj një pyetje. Po, e keni në dispozicion, sepse janë në çuan të Unë ju flas nga Tirana edhe kërkoj nëpërmjet jush ose në një program tjetër ma mirë që të më dëgjosh edhe të dëgjoj zërin tuaj si kësonde dhe herë të tjera. Kërkoj valle popullore të krahinave të ndryshme të Kosovës, po direkt të popullit, jo të përpunuara. Me sa kam përshtypjen, kuptoni drejt. nuk e di, në mund të ndihmoj unë për pyetjen, e keni fjalën që s'duhet të ndikohet shumë, nuk duhet të ndërhyjet shumë në vallet, i doni siç ishin të pakultivuara, këtu e keni fjalën? Po. Po. Atëherë profesor Ramazani, sikur ta modernizojmë pyetjen e telefonuesit, të themi duhet të ndërhyjet në vallet burimore apo në vallet siç i thot ai të paprekura. Unë kam shumë të qartë. Po. Dhe të ria bën një pyetje me mjaft kulturë.
bën një pyetje sepse duhet të jetë dhe është shqiptar i kulluar. Dhe kjo qëndron në këtë mënyrë, që neve, ose kur bim në kontakt me bartësit në përfshatrat të ndryshme, ato nuk i ka mësuar njëri. Kënga dhe valli atyre është pjesë brëshe e gjakut dhe shpirtit të tyre, e traditës e tyre. Ajo është jeta e tyre. Edhe ata e këndojnë dhe kërcen ashtu siç e ndjejnë. Dhe për fat të keq, mënyrë të veçantë këtu tek neve, kultivimi nëpërmjet skenave të ndryshme dhe kur është fjalë për folklor, gjithmonë ka pas ndërhyrje dhe ka ndërhyrje. Kjo është e pafalshme dhe e palushme, sepse janë dy gjëra të veçanta. Dhe është e mirë, duke pas parasysh dhe përgjigjen e atij zotit në telefon, që njeriu ka nevojë, spektatori ka nevojë, populli ka nevojë që t'i shohë, t'i ndjejë, t'i përjetojë këngët dhe vallet ashtu siç janë burimore, ashtu si kundër nga ana tjetër pastaj trajtimi i këtij folklori nëpërmjet skenës, nëpërmjet shoqërive kulturore artistike, ato kanë vetvetiu një paraqitje, një organizim ku i dallon pak a shumë dhe dallimi është për sa i përket emocionalitetit dhe për sa i përket pikërisht asaj bote shpirtërore. Prandaj, mirë është që edhe juve të keni parasysh që në këto drejtime mund t'i kultivoni vallet sa natyre dhe pse jo, Arkivi i Institutit Kulturës Popullore krijime njësi të tilla ka mjaft që mund t'i servirin. Atëherë, besoj se ishte ndërhyrje me vende telefonuesit, ndërkohë që mund të mbrin telefonues të tjerë të nderuar shikues, duhet të shtrojnë në tryezë të bisedës sonë, siç thuhet rëndon, një pyetje të përbashkët për ju të dy, dhe për profesorin dhe për ju. Është një pyetje që ka të bëjë me atë që ne e prekëm pak për kultivimin. Ju si etnokoreograf dhe njëherë si specialist të koreografisë së kultivuar. Alo, studio. Alo. Talem për gjysmë dhe sa mërë. Alo, emisioni. Alo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Kush jeni dhe nga flisni? Jam skrapari jam nxënës si profesor Ramazan Bogdanit. Po duhet i thoni emrin se profesori. Bardhi Dyrmishi. Po dhe një të lutem? Bardhi Dyrmishi. Bardhi Dyrmishi. Nderime Bardhi. E falenderoj profesorin bashkë me kolegin e tij në krah zonja zonjush mund të jetë. Falenderoj drejtuesin e emisionit për këtë emision kaq të bukur, kaq emocionant. Po. Sa neve si shikues, ndoshta edhe si artashës. Kam përshtypjen se ju duhet jeni dhe profesionist, se më thatë që keni qenë nxënës si profesor Ramazanit, kështu që duhet na jeni edhe ndonjë mendim. Është koreograf, profesionist, tash jam tregtar i lirë. Nuk ka rëndësi kjo. Megjithatë kam përshtypjen se tregtarëve të lirë u krijohet koha dhe për të kërcyer, aq më tepër për ju që keni qenë koreograf. Megjithatë, un kam dy grupe në shtëpinë e pionerit, po, që punojnë me zell dhe dashuri. Kemi familjarisht punojnë, kërcimtar të tre, vajza dhe gruaja. Atëherë, ne s'na mbetet gjë tjetër vetë se të urojmë suksese së pari në valle, sepse kështu na takon, dhe së dyti në tregti. Ju uroj gjithë të mirat atëherë. Dgjoj. Urdo. Një kërkesë kam. Po. Në qoftë se Instituti Kulturës Popullore i ka të filmuara dhe incizuara festivale folklorike, ka një kërkesë që herë mas herë nga televizioni, po është e mundur të jepen këngë nga skrapari, nga jugu, nga gjithë. Jo, unë të kuptoj shumë mirë sepse nuk diskutohet, dhe sa morët nga skrapari, këngë nga skrapari do të kërkonit, edhe valle nga skrapari, nuk e diskutoj këtë, por ne do të na pëlqente që të gjitha regjistrimet t'i japim dhe do t'i japim patjetër në bashkëpunim dhe me specialistët sigurisht. Duhet të falenderoj për telefonatën që bët nga skrapari, do të uroj gjithë të mirat. Profesor, do të vazhdojmë së bashku me Persilën, me pyetjen. Unë do të bëja një shtesë. Po? Janë dy telefonata. Qoftë zotëria nga Skrapari, qoftë zotëria nga Tirana. Po? Që të dy kërkojnë, që të shikojmë, të kemi mundësinë që të shikojmë edhe gjëra të thjeshta burimore folklorike. Kjo nuk është e panjohur, nuk është e re. Televizioni shqiptar në këtë drejtim ka bërë dhe bërë një punë të jashtëzakonshme. Por, më duket se tutet pikërisht për t'i transmetuar në një mënyrë të tillë të thjeshtë, në një mënyrë të tillë burimore, ashtu në formë rudimentare, siç janë ato, sepse i ka munguar dhe i mungon paka shumë ai vizioni artistik. Do thoshe që nuk do të ishte. Ato do të ishin të... Edhe ky emision është diçka në ato ujëra që ne përpiqemi të bëjmë një lloj autokritike. Duke shumë gjë mirë, shumë gjë mirë do ishte. Po, alo mirë mbrëma. Alo mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Kush jeni dhe nga flisni?
Jam nga Gjirokastra. Dhe i quheni? Kristaq. Atëherë, Kristaq, nuk e di, besoj e keni parasysh temën e bisedës tonë. Dëgjova. Mbasi dëgjova emisionin e lajmeve. Po? Rasisa me emisionin tuaj dhe them drejt nuk vazhdova. Dhe para këtij emisioni zvarr, jo më të mirë që mund të dëgjoj të shkoj në televizor. Ju falenderit shumë për këtë konsiderat. Po? Pos problemi që trajtoni të valleve kosovare, kjo përkondhin e ngjarjes së Kosovës sot për sot, dhe gjithë shqiptarët ja t'i lezot dhe gjojnë ki populli tonë, këtavluzit tanë, çfarë tradita kanë në vallë në këndë. Po, është e vërtet. Dhe gjova profesorin, zotin Ramazan Muzgabota, po, i cili duke njëri shumë i kulturuar dhe me përvojë të madhe, po kështu dhe ajo zonja Zonjusha, që bravo i qohë që vazhdo të dhe profesorit, dhe ajo t'javi pasatër të tradit, që neve të mos mbat të dhe me njohura të popullit tonë, të valleve kosovare, kaq të bukura, kaq ritmike, kaq që duhet si mund themi, që ka qarë në rrugën e historisë, po, që të mësojmë jo vetëm ne, po dhe brenda Jovit, që popull shqiptar është një popull të përçar, një popull që bashkon kultura, tradita, vallja edhe këngë. Do të falenderoj shumë për konsideratën dhe vlerësimin që bët për temën të cilën e trajtuam në emisionin ton. Do të uroj gjithë të mirat atje në Gjirokastër. Si etnokoreograf dhe njëherësh dhe si specialist të koreografisë së kultivuar, për të dy të ftuarit ta në studio, e kam pyetjen të përbashkët. Dua të më jepni konsideratat tuaja lidhur me kultivimin nëpërmjet lëndës së valleve popullore kosovare, pra për trajtesa në artin koreografik dhe baletin kombëtar. Pra, si janë kultivuar këto valle? Dihet tashmë sepse ansamblet profesioniste, qofshin edhe të amatore dhe mënyrë të veçantë baleti, në trajtesat e veprave me karakter kombëtar, bazën dhe mbështetjen e kanë pikërisht në tradita popullore. Dhe në këtë kuadër janë krijuar jo pak njësi të ndryshme koreografike, skena, tablo, poema, të ndryshme suita kosovare dhe kanë trajtuar valle popullore. Dhe këto të mos harrojmë që i kanë trajtuar figura tepër të shquara, krijues tepër të nduruar shqiptar, siç janë të mëdhejt Panayot Kanaçi, Indjeri, Gzim Kaceli, Indjeria, Grona Liaj, Skënder Selimi, Engjëll Tërshana, Femi Shaqiri, dhe të më fali auditori, po tani nuk është radha për të përmendur, dhe të gjithë ato i kanë trajtuar, do thojë unë, me dinjitet vallën kosovare, duke paraqitet në skenë me vlerat të tilla që i takon. Bile, jo vetëm tek problemi i vallës, por po të marrim parasysh edhe baletet Kam përshtypjen se biseda duhet jetë përbashkët, domethënë mund të ndërhyjë. Baletet përsi për shembull, që në mënyrë të veçantë ti këtë Shota dhe Azem Galica, është një vepër madhore që është e ndërtuar gjithmonë mbi bazën e vallës e traditës folklorike kosovare. Diçka mund prononcosh. Dhe jo vetëm kaq. Atëherë po është momenti po. Dhe jo vetëm kaq, nuk është i vetmi balet në të cilën është trajtuar vallja kosovare. Kemi profesor baletin Parastujis, të koreografit Agrona Liaj, në cilën është trajtuar kjo valle. Sigurisht, nuk kemi të bëjmë ngjitja në skenë, e tham dhe pak më përpara, megjithëse mua më vjen mirë që domethënë kërkohet sa më tepër të kthehemi në shtratin burimor të valles, kuptohet që nëpër balete ka përpunimet e saj, ka stilizimin e saj, do t'i afrohet akoma më tepër plastikës së baletit. Kështu që janë bërë përpjekje të shumta që jo vetëm në ansamblin e këngëve dhe të valleve popullore, që të jenë sa më afër shtratit burimor, por duke pasur dhe veçoritë skenike të kultivimit të valles dhe në për ansamblet e tjera amatore, të cilët kanë bërë jetën e tyre artistike në Shqipëri, ansambli Migjeni dhe ansamblet e tjera të cilët e kanë trajtuar, siç e tha profesori më përpara, nuk ka koreograf në Shqipëri që të mos ketë vënë të paktën një valle kosovare, me arritje, me mangësi, me dobësi të tjera, më afër burimore apo jo. Këto janë gjëra që mund të diskutohen, por gjithsesi janë vënë dhe kanë transmetuar emocion tek shikuesit. Atëherë unë duhet t'u falenderoj për bisedën që bëmë së bashku në studio dhe pikërisht në këtë moment të nderuar shikues, do të mbyllim dhe emisionin me një valle shumë të bukur kosovare të interpretuar nga ansambli i këngëve dhe valleve popullore me koreografi të mirënjohurit Besim Zekthi.
kam rrit shtatin dere këto male bashk me qingja e me dele me bylbyla me rezabele mos kumbone sloje gdime si shqiponja ime Qet lozi mona nani oh fushagas po veshe tona nani oh lule bar po qeshi nona nani oh drivet mali qka u ba oh lymbareshat me shuda oh drivet mali qka u ba oh lymbareshat me shuda oh hera lune bari nona nani oh hene qet lozi mona nani oh lule bar po qeshi nona nani